te ti po bëhesh nuse, a ka kush këtë na të ndaj? Sytë e zi, faqet e kuqe, tjetrit po ja fa. O son të gotat, një nga një, zbrazin dhimbje plot, dhe askush mos le të di, se po qaj me lot. Do të bëhet një divëndë, zdo t'kem nuse ty moj që të du. O mos popsha as më ndë, këtë natë kur ti më ketë raftu. Do të bëhem një ditë ndë, zdo t'kem nuse ty moj që të du. O mos popsha as në ndë, këtë natë kur ti më ketë raftu. Kishin shkuar, u shërova, tharë se t'kam harru. U martova me një tjetër, o gjithë të mira Zoti mi ka qu. Unë mendova se po më bëj sytë, kur të pash pa pritur a dit, ishe ti që të kam harru. S'kam besu, për një qarë zemra fillojit më ra, me ty kisha hytyna. Pas ke qene fshehur diku në shpirë, se pas kam di. Gjeti, o Zotin fali, fëmi dhe fat. O s'ka menduar kur për ty u gjerë në qasti, që kur ta pash nga. Unë mendova se po më vaj në syt, kur të pash pa pritur atit, ishe ti që të kam arru. S'kam besu, për një qasë zemra fillojit më ra, me ty kisha hygjina. Pas ke qene fshehur diku në shpirë, se pas kam di. Ishte verë,
moj kur më la, ishi dita të plot vetmi. 200 dit mu duken shumë, zemram DJ si qiri. Ishte ver moj kur më la, ishi dita të plot vetmi. 200 dit mu duken shumë, zemram DJ si qiri. Jem e bukura në këtë bot, o për ty sonte qaj këtë got. 200 dite iq ma pak, unim njeri s'jam rat. Jem e bukura në këtë bot, o për ty sonte qaj me lot. 200 dite iq ma pak, unim njeri s'jam rat. Moj për me rak, ti ma do që shpirti plak. Mos më shtin, moj me të bave, që të vuaj, mos më le. Unë ty të kam, moj për me rak, ti ma do që shpirti plak. Mos më shtin, moj me të bave, që të vuaj, mos më le. Jem e bukura në këtë bot, o për ty sonte qaj këtë got. 200 dite iq ma pak, unim njeri s'jam rat. Jem e bukura në këtë bot, o për ty sonte qaj me lot. 200 dite iq ma pak, unim njeri s'jam rat. Par, dashurin ti me do ta kuptosh, kur ta kohemi në atë bot. Pa gënjeshtra dhe pa ljot, dhe pa ljot. Moj mi kesha i me par, dashurin ti me do ta kuptosh, kur ta kohemi në atë bot. Pa gënjeshtra dhe pa ljot, dhe pa ljot. Jamaj, jamaj, që dua të jem, kështu linda dhe do pdes, dhe do të pdes. Jamaj, jamaj, që dua të jem, kështu linda dhe do pdes, dhe do pdes. Dashurin ti me do ta kuptosh, mos me ndo se do t'ke frik. Ga takimi në amshim, në amshim, shumë kërkova unë nga ty. Dashurin ti me do ta kuptosh, mos me ndo se do t'ke frik. Ga takimi në amshim, në amshim. Jamaj, jamaj, që dua të jem, kështu linda dhe do vdes, dhe do të vdes. Jamaj, jamaj, që dua të jem, kështu linda dhe do vdes.
Hështu linda dhe do vdes, dhe do vdes. Jamaj, jamaj, që dua të jem. Hështu linda dhe do vdes, dhe do të vdes. Jamaj, jamaj, që dua të jem. Hështu linda dhe do vdes, dhe do vdes. I kam falë ty me tana, me tana, o me tana. Dashni me falë, o kush ka me mana. As më thua edhe sa duhet të pres ty me të pa. Ta di dua, ta di dhe sa. Ti kam fal ty me tana, me tana, o me tana. Dashni me fal jo kur s'ka me manal. As më thua edhe sa duhet të pres ty me të pa. Ta di dua, ta di dhe sa. Ti kam metana, metana, o metana. Dashni me fal jo kur s'ka me manal. Shpirtin më je, se shpirti më je. Nëse ti nuk je të gëzoja ka marsyje. Vetëm ti je, vetëm briteje. Sytë më shkëqej në si miliona yje. Kohën dale, dale, o mënga dale, dale. O mënga dale, dale. A na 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 na, as më thua edhe sa. Duhet të pres ty me të pa. Ta di dua, ta di dhe sa. Ti kam fal ty me tana, me tana, o me tana. Dashni me fal jo kur s'ka me mana. Falë kojti në këshu, se s'na gati komaronit. A ju këtoj pak të kjo pjesë akme? Vecë runës ka të kalonë në sëtërë. A dhe në... E, që, hajtë të ashtu? Problem. Mirë së nga veni. Se i këna e në pak dhe lepa, sa të nështë të spish pun. O, mi si u gjatë. O, mi së nga veni. Sa ka vru qatë kofë. O, kofë. Mas dhe dhe nuk shurbim. O, nga u ka arzu kline se... Qërë sa kofë, jak dhe? Hajtë sëtë për mu shumë atë plenë, hajtë nesët që metëm. Se na i bëjmë kështët në tlenë kafet, pjekën ma mirë. A dhe mos ma gjurë rrinë. Edhe mos ma gjurë rrinë. A u ladat që shë undit këto tre orë bashkë? Super, fantastike. A tri orë kja? Tri. Shumë ka dohë ka pëtë. Si ku në shpejt. Sërët e mira. Shkojnë shpejt. A shë sërët e mira? Vërgjithë si. Sërët e mëjë, sërët e mëjë. Unë e di që këzë amë dhe kemi posë edhe me kanë bashkë në një të djele. Angazhimet e shumë taj kemi posë si dhe më të the si me kanë kanë vera këtë mujën djetur. Po, ja ka vlejtë, sigurisht. Edhe pse e një lodhë pa. Që për këtë pjesë, se i kena ndonë. Do, i keni ndonë, zonë. Me data mirë të këmë. Me lafë. Djetori u kënë, sinqeri, shumë i ngarkum. Nuk për e thëmë aspektin më oa në ku shumë i ngarkum. Për thëmë që jena shumë gjumëtër që u kënë i ngarkum. Jena kënë, po me nej, veç javën e parë, keni pas 2-3 nejë, dhe me thëmë që jena kënë 2-3 data, pas e jena kënë panalë në gjdo natë. Jem konë shumë i ljumëtër se kena performuar në disa vende që sena konë ma herët, si sot për shumë në istenish. Unë jem shumë gëzona, kur shkoj me një vend që më konë marët, është një varë emocioni, kur kënëm për herët parë me një vend, para njerëzve që s'ke bu muzikë ma herët. është një farë trime, po e mirë, kam qef me sfidu vetëm, bashkë e sfidojna vetëm, është menej që buhet njëri ma e mirë. Kështu që... Që qërë që u bu me ardhë? Po, pak nëse shumë të ashtë mirdone, ta kemi po shërën pak, se s'po e shumë ka humore fartë të ashtë. Nuk më në nëzirë këto vedo që imë në mësumi po bashkë. Shumë i gjerë.
Se, ça e ke po djalit? E ke angazhuar? Se kë humorin me se ka qytet në nivel. Humorin, jo, humorin në ne poshtë edhe gjatë ditës sot në mbrapa skena, po e kam fjalën kështu në publik, se e di që ka qenë edhe kjo pjesë shumë. Ne na plotë na vit. Okej, kjo ka punë plan diçka më të madh. Ja do më nuk ketë tjetër nivel që do. Kjo huga mirë, pas kanë hesat me humor në përmramje, se edhe muzika dhe humori me një vend që të bukë. Ne këtu në aprejmi. U të jashme këtu. A për një me aves? Ja, ja, jo. Na jo dhej stash në nga në rej shola. Në nga një ekshë. Së nga në zonë. Po së nga në zonë. Së kërë e di anna shumë të shpetë, anna shumë po. Së kusë e kuptojnë pëse e thashtë pëse e kalonë humorin. Në qëfarë humorin, qëfarë nivellit në humorin dhe kene edhe gjatë prezentimet tuj në një intervjisë kështë. Ndërsa artin për pas në këndeme kemi po dhe ka qenë prezent para shikusve ju të televizionit tonë, po të një televizionit tjetër qenë kolegë, por nuk jemë pjesë të televizioneve, për nuk je largu komplet prej pjesës e medjave. Radio është u konë gjithë dashnija jam, do me thonë përshka këtë muzikës, se ti kur jenë kërë, kur jenë gjithë konë, edhe pse e kini të se dhe mas 3-4 dhe dhe të bëhet bajat, adin se kong, pa e lup një kong në radio, që lëna e konga preferu me të knosh. I kam një 20 kong në USB që një 2 vjetë kur si kom drurë, dhe se më bështi. Vesh ka një e një e një, vesh 20 kong janë. Qështu, më sunis radio, jo, më bëja i gora, më bërni me, këm pos dashni shumë moti, në televizion, jom knaq punë në televizion, është një përvoj e parushme dhe sinqeresht është diçka shumë e madhe, po më ka dokt që te për shumë angazhim. Të e marë për asyur që mjerëm edhe me muzikë, unë nuk isha kohë për me ju përkushtu muzikë. Se muzika është pa orarë, një qështë është dhe televizion, ju e dine e lema mirë se na. Kështu që u dasht me gjithë një gjithë tjetër të një punë që e këm stabile, me një orarë caktum, një punë që e duhet... U mërzite që trame u tërhek prej ekranit? Jo, realisht nuk jo mërzit, u konë vendim kështu kuruar mundësia për me shku në radio, u njëm konë shumë i lumë tërsë është edhe me një vendi punës që nuk... Po menej, është muzikë ma shumë. Nuk kena emisione... Pra të lidhë me muzikën ma shumë. Po, do me thonë nuk... Unë nuk jam për politikë, nuk jam për këto sfera tjera tjetës. Jo që nuk jam, se na i na qëtu, po nuk i di mi diskutu as mi bu. Kështë që aty te muzika... Si këna ditë kur kush për imësoj, da... Po, me kohë. Nuk i të vojë dhe... Nash të s'kem kalon shumë rafa mu. Mirë, kanë qka s'ke ditë e kem su me bu? Ku? Jo, s'kom ditë me bo, palaqin ka ju mësu. Pandemi, ha? Me palaqin ka të mija, mos shtyrët kërko është në pandemi. Edhe ish letë se do me ma me qanë grëmë, të përpën që me bo tani petla, me bo kërljana, kërljana. Kërljana, me duqa. Fli, do me ma i njeti brëmë, do me ma përpën kënë një 4-5 lojë të ushqime. Do me thonë të dhejtë kërljana miri. Kënë tonën e bënë, që të një palaqin ka tani vazhdo në dhejtë. Tash ato në anë atona që përna shohen, thonë, hajtë bjalli mirë se nuk është bashkë qashtë letë, po. Asfedi, unë po mdo këtë ngullar me sitë. Zdi që a full, a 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 zdi që a full. Që shë fitet vitin e ri, 31-ën, ishtë diko me këndu pak për para? 31-ën e këna marë, 31-ën e këna marë pushem, do me thonë, që shë ka që të regu dhjetori u konë gjithë natë, do me thonë këna posë. Afrimi, sinoni, ardje, e jo, se ta man puna mu krasu, ata e në legjenat muzikës, po, për një me këna posë. Jena kërë panoj. Po, jenë kërë dhe datat që i këna publiku, po. Mi këshyrë storët mi sta fake. Po, shëzot. Qa zënë ke po, ha? Jo, po, kjo 200-300 mil vjetat në stulles. Kalablaga, po. Kalablaga. E 31-ën, ju luta me donë, dhe pëse kjo është të datat me nëzëspret një mshetë, më thonë, është... Ose të mirë, ose të keqe, jo po, si të është një mundësi, po shkojna, madi ma mirë këtojna, zotë sërina. E mu ka do është një lutë, 31-ën, se dojke me bo ditën, me bo muzikë ditën. Në Prishtinë u bo një farë trendi ditën, po bojët para TK5 në gjashë, bojë nëherë. Po me nejnë 31-ën, edhe i thashja, po kam qëtë me pushu, me nejtë, me të shpis. Ma shumë lolla me 31-ën, tani se derin më gjasere të festu, kishre, gjuj, shek zjarë, bo të dëmë. Kjo është i vetë me tjallë, familje dhe e mojnë paradush. Pa, stok, edhe kjo gjumë, tani. 25 vjetë, unë palaqin nga s'di me pozivje. Unë të gjumë, pa, 5 arë, 10 arë,
ku ke e djela shtu kru, sëpë me O, ba, hatish në fmive dhe vire. Halo, barot të vega. Halo, hatri fmive dhe unë. Mane, mane, mos promovojmë se kjo është ndaluar. Është ndaluar me lëz. Jo, ba, se kjo për vitin e kalu mu, por. Për vitin e kalu mu, jo, super. Me gjufi shekëzjore. Për një me, o? Po. Pse ki gjufi? Po, më thërën ata. Thash, unë jem të ju thonë, naluni, po s'më më nëmja marrë për mendjen. Êshtë problem, në është tërë si duke të kemi këtë dëshirën me dëgju këtë kësina. Jo, me drita, mi po, visar, se me... Ma shumë të drita dhe kemi. Se sa njiheni bashkë dhe... Se po duke që kanë edhe një mjëtësi. Ka shumë rëndësi kur punon me dika që me të linki kimi edhe përshtateni qoftë në humor, qoftë e pjesa e përgjëtsis ndaj punës, edhe normalisht kur ka edhe shoqni aty, bëhet hala me përkryme. Gështë... Me mirdonin që ma shumë se 5 vite një jemi, kena bu muzikë edhe me një shok tjetër, me idealin që e përshëndesim shumë, ke patëm bu një farë grupacione dhe kena bu përgaditje me bu një, me thonë në resi është shumë e madhe si fjallë, po nashta disa ndryshime në repertuar, qasje ndryshme ndaj kongve, se një kongve... Dhe i me ndrulluar. Okej. Jo me ndrulluar, po është ka qatë shumë muzikanta, se që... Me cilë një farë... Po, një freski, pse është që kjo Ardi, pse me shku me ngu Ardin edhe Mirdona, adin me pas një arsye njerëzit. Kena punu, edhe tani kena pauzu. Një ko, gjatë 2 vjetë. Jemi këthy dhe kena punu në studio, dhe me thonë një vjetë e gjysë me Mirdonin. Kena vazhdu, dhe me thonë, që ashtu një vjetë e gjysë për bjerë, plus pandemija roku, ledhen që ato, edhe merdo me një përfundim që janë të ramungu shumë bramit muzikore, shumë, për një me shumë largë njerëzve, shumë me fështirë me kalzu që e ke bu një kongë të rejë, kur ti sishe të bu muzikë live. E ne bënë me një qëllim që hajtë nuk përbujna, dhe të i merë mali njerëzë, da përden, që të ide. Që është ta kjo të ndrojnë a lojën? Edhe pojmë që qasje e gabume, u rikëthym për me bo muzikë, edhe dhe ishtashu konë fantastikë, sinqeresht, na kena bo verës muzikë, do me thonë, që dina që është sezone krejt, po sezona dimnore u konë për neve ma e mirë sësa që e kena prit. Se ajo e verës. Po, sinqeresht, do me thonë, prishmërit tona i kena kalu, edhe i na shumë të lumëtër, unë jam i lumëtër, të ja i lumëtër. Edhe kjo është i lumë tërë. A i keni, sigurisht, përgjëtësit e ndome të pjesa e... Për Mirdonin e kuptu me data, nësë t'ja bëj, ishte për një me? Po, jo, po, Mirdonin i krynë krejt data edhe numërin e katër me t'kuqen Instagram që këta dhe t'me kontaktu për data, po e ka një përgjëtësit tjetër se kjo vendosë cëllën kange kënojna, cëllën se kënojna. Në repertoarën e kena paka shumë përgadite, po t'ash ka naj vend që e shetë që sësën t Po që eshëm, e kjo veç, veç këthejna me dhe me kështë, a jetë e ditë, a jetë a mire. Kërkesat e publiku, të bërë, të ordi kjo i adresan të në dhe në janë me një nejë, i malë, zhvirë, qelë, edhe po hollë të kjo të veshë, edhe kjo të ma qënë mërë, pëse a ma njësë shta mërë, edhe po vjenë, aj, i nëzetë. Në atmosferë. Po, ma qëtë dore, ta, do më hanë i shkujme atmosferë, sa i tha, një kong, tha, Zahir Bajazitit. Qështë me thamë në ati jo, ajë 2 metë, ajë mamë, kamë, më dreshë edhe peksyri, ja thashtë... Se bashkë kanë të mirë të askeliku. Po atmosferë ishëm të bujtë, hajde lujtë qyqek. Ja, hajde lujtë qyqek, nuk banë është... Ti qyqekët, pej qyqekët. Mos respekt në është të... Mos respekt për kongë, në është tekst. Zahir Bajazitin, Zahir Bajazitin. U dashë me aknu. Ja, dur, më dreshën, nuk të Ajte dhe po tani. Kërimi dhe arpa ku e umur ma erë, kohë një prejte. Ka shumë gjasë nëse najhere... Ajte, më stani, se ta bi tekste. Po jo, po që është ta dhe visari, është mënej që do kong, që janë kong dedikime shumë të fëqeshme, shumë të loja, do është me ditë kur mi i knu. Normal. Edhe këto, jo që e dina na, po e mësën prej këngëtarëve shumë të mdhej, prej Sina Vlasali, o tajtë Sina, Nadja Sabri, krejt ta njerës, ata nuk bojnë kësi gabime. Edhe është një fat për neve që egzistojnë një periud ku teknologjia shumë e zhvillume dhe ki mundësimi po koncertet e ty në krejt, i ki mundësimi e mësu prej aty në njerëzve. Ashtë kur e shetë që aj nuk e bën një diqka t'il, t'jesh më se bëki me kur mirë me publikon me krejt njerëzit, se t'ja vlëtësën qefin i njerit, po jënë aty në ashtë ta një mos, 500 veta, zvarësish ku jetu kënu,
Që dush mi përshtot të krejve. Ti del kesh para njerëzve, ti del kesh në ashta kam me qitë njerëzit store, kam me të po 200.000 veta. Të mirë doni, e nuk është mirë, menej që nuk është respekt, për qatë arsye. Si me shkuj që ta shumë të kënu këta zama doni via via, mi thonë kënëma këtë kongën e sëndimolaj. Po, kjo është normalja shumë e kuptushme, veç unë jëmë pak një prej që aty në njerëzve që hitës ma njësh para për të orjo të kënu më zëm tekët me nguni kongën. Keni me kënu nesër ditë. Dvitja u lypi. Dvitja u lypi zarë për azitin. Ma shumë tri me kena pos. Ndërsa saj përket prurjeve treja, të kongve treja, a ka t'i qka që mundemi me pritë? Dhe pse janari, që shtu thunë pak të në këngëtorë, që janë të baljoda si dolin janare. Gja që loj. Klute. Për me a folje me pisar. Ne kena përfundu një baljod në... në fund në tetorit, fund tetorit, është përfundu si audio, ka do përmënaj orkestrimi, nuk është ala final, se është punë e tjetër kujt, po si kong për 2-3 dit mundet veç me u publiku. Nuk e kena gjitha atë momentin e dur kur me lansu në treg, edhe bashkë një dit kena kun të bisedu me Mirdonin, që kjo kur pjanis njëri mi i fillit, tani shumë po ja huqë, se po janis me menu qysh mi ja buqë që tu, e tani a dhezë, tani zdezë, nështë ta ishë madhë mirë vishë me qitë. Êshtë ma mirë vishë me lancu, nështë mirë dhe tajë. Po, për ndryshë e jena të doash me punu dhe me një album, po live, që ajo është një prej projekteve që une jam shumë i entuziasmu me realizu, se s'kena buhë diri tash, që ajena të ikë shumë është e përzidhja kongve, se ka... Po mënej ka shumë kongë, po është shumë e vërtet, po tash edhe në mja qëllu cëllat mi marë matë mira, diçka që si nglu në është tash shumë, që si një shumë, që kjo është qaja sfida, i kena zhjetë disa, po... Të këshumë që përbohet. E dim që një prej gjonave që ju pëlqenë në publikut mas shumë të janë bashkëpunimet, kur ishruhin dy kanktarë, dy zona, dy interpretime, mandej bëhet halo me bukur në videoklip me skena që i kanë, atë kanë dihmu, ose sa ki të letë tash është edhe puna në televizion e bënd të vetën dhe shumë prej shikuzve që nuk dolin në përmbromjet, kam po edhe në televizion edhe din për ordin, dhe gjojnë edhe interpretimin tënë, po edhe ke pas mundësime i njuftë këngëtorë të emrat e ndryshëm. Sa e kitë letë ose sa e rrugës për një bashkëpunim me dikën? Për me i njuftë e me bu bashkëpunim, tek kur hinë muzikë e kupton sa është lartë, diferenca e madhe, dhe është krejt e kuptushme se muzika është biznes edhe krejt këngëtartë, menagjohen prejt një kompanije, prej një biznesimin, një menagjerit madhë, që se cili e ka një plan të veti. Një qysh ne e kina një plan që pëdojna me bodi qka, edhe këngëtarin është ta që është matë trendi, e ka një plan për veti, ka planifiku bashkëpunimin të veta. Është nuk përdu mi përmen emra, po gjatë cisoj periude 2-3 vjeqarem, nga ka rome u taku me shumicën e estradës, edhe ka pas rrasë e kur këngëtarë dhe të kanë thonë, kera me mu një kongë bashkë, ma e në men... Këmarë të emrat, po, emrat mëdhej, po, sinqerisht. Edhe tani me Mirdonin, një ditë, bisedoj shumë në fakt që ta emrat, që veç nga kanë dohë, jena po në studio, sa e në dhe shatash, duhesh me shku mja Oli Borgjina, për desh në Borgjina. Atë kom thonë, së takëm për, unë asë nuk takëm qelë. Asë kur gjo. Bashkëpunimet janë mira me mirë me depërtu në tregë, po është për një ben fështirë, për shkak që është një kohë krejt tjetër, që pak për i penalizon artistat e ri, këngëtarët e ri në shtaj shkun. Edhe pse një gosisht e kanë mundësi ma shumë, për me u shfaqë? Po, jo, e kam fjallën... Të bashkëpunimet? Po, me arriti të bashkëpunime. Me t'ja shë hajrë nëse diri njësër bën kongë, për shembul me Sinanin që është një legjenë për neve, ose se për menave Sinanin për jonë krejt, Afrimi e krejt, Shkëllëzën Jetish i krejt. Po për me mrite që a i bashkëpunim është pak e fështirë. Jo, unë nuk ju luft fajas njerë këngëtarve, për është që kjo ideja që së cili e ka një plan të vetin që është të dosh me bëtë diqka. Për që ma mërmendja, kur tjetë momenti i duhun, ka me arë funga dhe edhe për kjo edhe të ikon tjetër. Jo, jo, që është ka bërë vata, kam kjo smet. Kjo smet. Mirdon, të këtina pak edhe të ti, se jemi në fund të emisionit, që të për përmbyllim tani edhe me një kong. E përmendja dhe visarje në fillim, shumë prej audiencës e sidomos të rinjve. Unë këtë këmë po të bu muzikë me një fjallë, jëmë që ditë se nëse këmë ditë. Ka mënu që jetë u gjiru në iskeq. Po. Ja më dohë që kjo më shkoj pa para ordit, shkoj me e kukin a me kukinu, këshyra e a vire dhe... Nive nuk kanon me pa menagjerin të fuj me kamarjera, ku e ka të rezervu me kjo abdim. Po. Ku ka më ullë, ku ka mene. Në dhe thash për mu se është problema, abdim, sot të me njësi përfoj për muzikë, ku ka mene muzikë, ashtë nuk është problem për neve, abdim, ashtë se... Ku t'na lenin? Po,
Tha qysh është probleme për ty, mos kohë problem, tha, sa vetë ajde? Ty, tha, shvesh me lardi. Qysh ti lardi? Ka dalë se qani pas në me bu muzikë. Ti muzikë me bërë? Ti muzikë, tri kohë një onë bërë, thash ka dalë në onë. Citojmë të është në formë. A e kelion pak onash me qëllim, apo të vjen keq që e kelion onash, apo nuk vjen në shprejhje, sepse mund është me i butë të dyat paralelisht? Onash e kena lonë veç postimin në rjetët sociale, se kështë morin e kena për ditë shumë. Kënë konë natural. Duhet po për me transmitu të njerëzit? Me transmitu të njerëzit, po shumë shtirë, me mujtë më fokusu në dy ata, vëllën, se një me po dënë shumë angazhim po dënë këpun në muzikës, që shta ardi djetëtorin e kena pas lukë, edhe s'kum pas ko as me menu në ta. Po që humori ka vazhdu edhe një jetën e përdishme. A tu ka idhnu, Mirani? Bashkë është për vetë. Jo, se pak para se më ju largu une, u largu edhe ajse dhaj pak për më shumë, edhe thash për jam zohë krytë me vojve të maqilja tjera. Vetë një fërëve mundësit. Ka qenë një ndarje e dy anshme. Po, nuk është ndarje, është veç distancë. Distancë. Veç distancë. Edhe sa që kim virusë. Që dhja një moment me budi shka, është normal edhe bëhet. Një moment me një kohë ma klirë, sigurisht. Hej, faleminderit shumë, ke shumë shnacim për një me me ju posë. Ju këtë një dhe shumë pozitiv, se s'ma haro me nejtë kështët sa i përket energjisë që për personit teknikë, besoj se dhe të publikon. Per unë pajtosh? Jam, të pëjtyri jo, nuk shumë si një hera por që i këm posët. Jo, i një posë ma haro me nejtë ka zxatë dhe me bu mua vetë ka shumë. Faleminderit që uve... Po me një dorsëm... A unë e tu fryjtë i tash vitarën, kam shakshama. Që ta s'ta pa të bërgjë. Ti ke të regu që konga e radhës është balot. Po, po. Unë ashtu ke bërgjë. Ti ke konsideru shok, ke nda një sekret me të. Dhe marë të më thamë s'ka zësë, jena shu këse se duin e kam pru me një vëshëm, po me ndrën fjallë. Mua një ditë mëneke dhe shmija i shkruva dhe shovë i sërë, dhe shkruva, na emisionë, na i sërë. Milasin. Ju nga rritë një një një. A, jo, veç kruva të ka rritë. Se këndi që ka për bjeruna, se kur zhuk shalë amore. Kur e rrda vune, posh. E vazhdu, tash. Ok, apo e përfunduen se i më impresion të kohës pak, ju e dini që ka është. Apo këtë nëjë në diqka për fund. Për fund, faleminderit shumë, edhe një herë. Faleminderit juve. Opo paman, o zambak zambak u i varde. Opo paman, jeme bukra këtë mahale. Opo paman, oj zemrush, e moj dadush, synim si kur rush. Aman aman, oj zemrush, e moj dadush, si ti so kërkush. Moj zemrush, e moj dadush, synim si kur rush. Aman aman, oj zemrush, e moj dadush, si ti so kërkush. Në mahale, në qytete, opo paman. Në mahale, në qarqie, opo paman. I moren qafqu në terie, opo paman. Moren qafqu në terie, opo paman. Moj zemrush, e moj dadush, syni si kur rush. Aman aman, oj zemrush, e moj dadush, si ti so kërkush. Moj zemrush, e moj dadush, syni si kur rush. Aman aman, oj zemrush, e moj dadush, o si ti so kërkush.